fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Është Bakugan e çuditshëm. Po çfarë lloj Bakugani është ky? Më duket se kishte diçka të shkruar në atë kuti. Zgjidhni një gjë në këtë vend. Qish kjo kokja stek, mure? Stek Stari është një Bakugan legendar që ka ardhur nga para arsit të botë, ku ai vi një herë në 120 vite. Pra Zek Stali, ha? Mos e keni fjalën për këtë Bakugan? Si shuheni ju, mjeshtër? Më quani mjeshtër Gjiu. Kushtu e pas keni emrin? Qa e qudi? Qfar është mjeshtër Gjiu? E, ore, po luen ka nga di braqe këtu. Mjeshtër Gjiu! Qfar do bëjmë tani në Bakugan Dojo? Po shohim nëse ai djali shkathët po ja del mban në teknikat Bakugan sërish. Ç'kemi në erdhëm sërish, mjeshtër? A mund ta di pse po kopjoni lëvizjen? Mos keni humbur që betejën Bakugan që po i nënshtroni kësaj praktike? A nuk është e çuditshme dhe e rrezikshme? A je mirë, vëllaçko? Çfarë është e gjitha kjo? Është shqiponja e detit, sa për t'jeni. Unë jam e vjetër i lojës Bakugan, mjeshtër Gjiu. Më i vjetër i lojës Bakugan? Por në të vërtet, kjo pozit për këtë jetë e sanë qushin. Më i mjeshtri më i vjetër? Qfarë? Qenë ka mjeshtri më i vjetër ty? Tek mjeshtri Shimo, maksimumi keni kërkesat një herë dhe ka qko. Për unë jam më i rept në praktikën e Bakugan Dojos. Po, mjeshtër Shimo, është pak më ndryshe. Le të reflektoj pot kuptimi këtu. Këto leksione ja shumë ndryshe nga mjeshtri Shimo. Ky është stazhi kritik nivelit të tretë. Taresi, Jaguari, Metaliku i shumë fisht. Duhet të bëni një kotidje kritike, duhet të fitoni në çdo situatë të mundshme. Kalambria sulmo që tani. Deri tani, Bakugani Kalabri ka hapur goditjen, Bakugani tjetër është edhe shumë larg, dhe i fundit është në një qendrim të tefisht. Kjo është e parsyet, pra duhet të ishte një goditje kritike për shkak të shenjës. Moniksi, goditje plot. Ça? Çfar? Arugaru. Fëllëzit Griffi. Tatsuma! E urdhëra! Do të bëni pozën në skuadër 100 herë tani! Po pse më futi dhe mua për të bërë pozën? Mirë të ishte të vëllëshe brapit! Kjo është me të vërtet e friqme, më vla! Po, është shumë e friqme! Nesi të të kërkush fali vetëm kjo në mbetet! 30 herë të tira! Më thoni, a i në mirë djema! Nuk e tjeshtë pa ku ka në shenë ka i rëzikshëm! 70 herë të tira! A je mirë, vëllaj dashur? Po, jam mirë. Ka pi koka me këtë, more. Shka një Bakugan dhe të? Ky Bakugan nuk është i barapart me të tjerët, por është e një tabenel. Të gjitha ta që janë përzgjedhur nga ky tabenel, mund të kenë mundësi që të fitojnë kupën e vërtetë e tabanelit në të ardhmen. Kupa e tabanelit? Kupa e vërtetë e tabenelit është mbajtur diku për rreth 20 vjet. Kjo është për ata që adhurojnë më shumë se Bakugan të vjetër, dhe që gjithashtu e kanë ëndër të keni të tillë. Është më e mira. E pabesueshme. E mrekullueshme. Por, në mënyrë që të bëni pjesë në një turneu, që të merrni këtë kupë, ju duhet të mbledhni nga 6 pjesë të tabanelit. Jan 6 pjesë? Po si duhet të mbledhin pjesët e saj? Do t'ju afim kur të vijë koha. Nuk është e mrekullueshme Harubaru? Apo jo, more? Hey! Ka për tjeni, keni një mundësi se ku mund t'i gjeni pjesët. Ajo mundësi, ekziston të këvëlezit Griff. Ju gjithashtu, keni disa të tila. Ama ka pjesë që mund gojnë, për ne do t'i gjejmë, apo jo, vla? Pa dyshim që po. Të mbëdhë që është pjesë, unë do të jemi përsjeduri. Definitivisht, do të aprovojmë të kualifikimet. Anoneksi, goditje e plot! Sulmuesi Fajkua, goditje e plot! Luani Kiran, goditje e plot! Dragoni Flakt, goditje e plot! Stazhi goditjeve kritika, niveli 3 përfundon me sukses! Unë ja dola! Sa shpejt mëson këtë djalë, si që pritet nga nxënësi Shimos.
Që të gjithë, vjelloni me një herë këtu! E? Aaaaaa!